Kliktim. Në minutat e fundit do ta bëjmë me ty pyetësorin R. I kemi 15 pyetje, mirë po ato pyetje sigurisht duhet të bëhen përgjigjet me nga një fjali, sepse tilla janë pyetjet. Cili është ushqimi që sa herë ha ta kujton fëmirin? Që sa herë ha fëmirin? A ke ndonjë ushqim që të kujton fëmirin? Shumë ushqime më kujtojnë fëmirin, po ka një ushqim, në fakt një pije që e ndjek, tash më shumë se një fjali shkon. Me gjithate, si çdo fëmi, në base janë krepat, në base janë reqelat që na i bëndin nanat dhe gjyshet, pije të ndryshme që kështu. Okej. Çfarë mendon kur e sheh veten pasqyrë? Unë kur e shoh veten pasqyrë, kam një punë për ta bërë, para se të dal, e ajo është që ra pasqyrës jam e fundit në shtëpi, dhe pasaj është momenti kur merrem me veten, dhe në momenti kur unë e vnej shamin, duke si i kam bledh mend, i kam futur këtu, dhe jam gati për dal jashtë. Dhe pasqyra për mua është ai semafori gjelbërt, që unë jam okej, tash mundem me shku jashtë. E merë lejën për medalja. Më përbal me medalja është, më përbal me botën. Faleminderit shumë. Cila është kafsha nga e cila friksohesh mas shumë ti? Une kam shumë fobi nga kafshët, më vjen pak turp të a them, po shumë kam frikë nga të gjithë. E sidomos tash nga këto qenët e ndacak, më jam bërë ankth. Qka të them? Ke ndoni përvoj nga e kaluarat, si fmi, apo... Kam e s'kam për në përgjësi... Kam fri nga kafshët. Nëse do t'a zgjidhja ndonja, si them, dhe një kafshë për cilin kam një loj simpatie, do t'ishin ato të detit, delfini, ose diçka tjetër, por... Ose ato e në largë. Po, to në katër këmpë, që dint në njekun, u kam frikë. Si jam shembull i mirë. Dhe bjem një që fëmijët e mi nuk më ndëgjojnë. I duan qenë, i duan macat, luftën e madhe e kemi, kur duan t'a heqim nga shtëpia. Ka me ndonë se ndodhë me ne kur vdesim? Unë e shpresoj që dhe të në ndodhën disa gjërat të mira. Unë e di që ka mund të ndodhë, ose se paku besoj në to, por unë shpresoj që njerëzit të kalojnë në jetë më të mirë nga që kanë kaluar në këtë botë, të kalojnë me një llogari të lehtë, sepse fundja fare gjithë jeta në këtë botë është mjaftueshëm e vështirë, njerëzit din pak, habitem, njeri jo është i kryuar më i dopt, unë shpresoj, unë lutem që në botën tjetër të gjithë të jemi mirë. Faleminderit shumë. Burrat dhe gratat duhet t'i kenë krejtësisht të drejtat e barabarta? As nuk duhet diskutuar kjo gjë. Leti ndohen në mënyrë semantike fjalët, a kemi barazia, barabarzia, drejtësi, kur flitet për njeri unë, nuk ka aty një njeri të mrim aty si buri dhe pastaj edhe gratë edhe duhet të ndarë grave diçka. Jo, jo. Ne, na ka kryu Zotit të barabartë, mund t'jemi më të mirë, më pak të mirë, varsish nga punët e mira që ne i bëjmë, dhe ato punë mund t'i bëj edhe buri edhe gruaja, dhe shumë gra dalin më të mirë se bura, shumë bura dalin më të mirë se gra, bura ndërmje veti, kjo nuk të duhet të ishte diskutime asë njëherë. Se me ndonë se vuaj njerëzit e drejtë? Vuaj, por... Ndoshta perceptohen, ndoshta është jetë atyre me fështirë, por unë gjithashtu e kam lexuar që njerëzit e drejtë janë njerëzit më të lumtur. Njerëzit që japin dhe nuk marrin janë njerëzit më të lumtur. Po atyre njerëzve, ata kanë pasur gjatë historisë oferta të jetojnë mirë edhe të jenë të lumtur si pas prishmërive, konvencioneve të shëqërisë, por nuk i kanë pranuar ato privilegje. Mendoj se vuajtja apo lumturia e brendshme njerëzve nuk përcaktohet nga normat shëqërore asësi. Faleminderit shumë. Film apo serial? Film. Edhe ati jo ma shumë se 2 orë. Oke. Seriali jo? Jo, jo. S'kemi kohë ma. Okej. As durim, as kujtjes, ma t'ja haroj që si ishte. Aroma jote preferuar, nga të gjitha aromat? Ah, natyrisht, është aroma nanësime, fmijive të minje, familjesime, shtëpis, e njerëzve. Mendoj se aroma e njerëzve është aroma e njerëzve të familjes që i ke.
Ku shkon një mendim kur harrohet? Ku shkon? Unë e them se aty dikun është e vetja, sepse njeri unë të njëherë ka nevoj të shkyqet, totalisht. Dhe pikrisht në atë shkyqje, unë e them se është mësë shumë ti të i vetja. Të i vetja. Cila është pyetja më e çuditshme që ju a ka bërë dikush? Më e çuditshme? Që e mbanë mënd ti që ka bërë për shtypje, diçka e veçantë? Oh, njeri ju haron, për t'ju a them një për shaka, ke ishte shumë kohë, vite më parë, kur shamia me dëvërtet ishte në një qudi, dhe më kujtojt ishim të ke Elida në Borë Ramis, dhe po hanim në akullore, dhe po kalon të një njeri e thoshte, a dhe këto haka në akullore. Edhe e mbaj me atë fjali, sepse sa u qudit, ajo në qudit, a me qudin e di, sepse, ta që shkreti se pas ka konsideru asë që jemi njerës, asë që hama kulore. Ka që dhe të të ishte, ishte mendimi ti edhe gjithë për men, gjithë për men. Endoz se ka qenë shumë moti, i thamë, qëfar është kjo? Hakan a kulore ose si temi, merë ka frim, si të në qenë ka njeri. Kjo pytje po e qudit ka edhe pik quditjen. Flet kjo pytje. Tani, thua një pytje që me ndonë se nuk ka përgjigje. Një pytje që nuk ka përgjigje. Mendoj se krejt pytjet me pse, kur se marin përgjigje në duhur. Kur se marin, pse bëre, pse je, pse kështu, pse ashtu. Do me thonë, pse ja nuk ka përgjigje? Pse për mua janë pytjet më këtë fare, gjërat ose janë ose s'janë, do njënë e themi s'janë me të thone, po me të dhone, edhe nëse adaptohesh, nëse arin të kuptosh, e kuptan, po pyete, ju gjithmon pyete në asilin të përgjigjet që i doam. Oke, falim derit shumë. Andra, maj që ditëshme që e ke parë? Maj frikshme, a maj që ditëshme? Unë ta maj që ditëshme? His kam dëshirë të flasë për ëndrat, sepse... A she ëndra? Shohë po i haroj. Ato që më kanë betur në mendje, për mua më rënqithin, sepse janë disa raste kështu të rënda që kanë dodhur pastaj, dhe që më patën dhe një farë sugestioni që nëse i shohë prap, dikush do ndroj jetë, edhe nuk kam dëshirë kur ti përmend, ose ti tregoj, ose thjesht. Por pastaj e shoh që nëse e shoh atë karakteristikë, si që është uji, bunari, ljumejt, ta njave nuk ndjehem mirë, nuk ndjehem mirë. Oke, faleminderit shumë. Nëse do të dëgjoje një këngë, gjithjetën, cila do t'ishtë ajo? Gjithjetën? Veç atë këngë, jo këngë tjera. Ku e di, disa këngë në sjellin momentet e fëmiris, dosë shta dhe jo aqë fëmi, si di ne, unë kur isha fëmi e ndëgjoni Michael Jacksonin, dhe në basë ndo njëra nga këto këngët, do të adëgjoja jo për këngën, sa për kujtimet e rrugës që i kemi pasur, ku e di unë. Jo, po tani, a e kindo një këngë që e donat shumë sa që do të mund të adëgjoja që tjetë? Nuk kam asë një këngë, asë një film, asë një liber që mund tjetë ashtu i përhëshëm, përveç librit Zotit. Faleminderit shumë. Për shkruaj, jo me para gjyku, për si ti e she të ardhmen tënde dhe tani e tutje, si e mendon ti të ardhmen tënde dhe tani e tutje me 5 fjallë? Me 5 fjallë. Një fjalli me 5 fjallë. Unë e thamë se e kalumja ime dhe erdhënjës mund të jetë më ndryshe, mund të përshruhet me një fjallë. Ajo është konsistenca. Konsistenca. Konsistenca në qka do që unë kam ngritur, apo kam lëbuar, apo avokuar, është po ajo e njëta, nuk ka ndryshuar. Oke, këto ishin shpjegim, po me një fjallë t'i e the konsistenca. Është konsistenca. Faleminderit shumë. Pyetja e fundit. Çfar jam duke menduar unë tani? E atë nuk e di kur. Do të doje ta dije se çfarë mendojnë të tjerët? Kur nuk i kam pushtuar shumë vëmendje. Se çfarë mendojnë të tjerët, pse mendojnë të tjerët, për mua kanë qenë e rëndësishme një mendim hynor, më larë se njerësve, ndonë se i kam respektuar mendimet të tjerëve, por